Rama ndryshon kabinetin qeveritar, ikën Taulant Balla bëhet ministër shteti i largohet dhe Niko Peleshi Ervin Mete spiropali në krye të parlamentit. Kryeministri Rama shpreti bindur përfitore në zgjedhjet parlamentare deklaron se brenda mandatit katër Shqipëria do të antarësohet në BE. Tritol në derën e një apartamenti në qytetin e Shkodrës, shpërthimi shkakton vetëm dëme materiale, identifikohet autori, nuk dihen motivet. 6 mujori këtij viti ka regjistruar më pak aksidente, drejtuesit e policisë rrugore thonë se ndikim pozitiv ka pasur edhe ndërtimi i akseve të reja. Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. Në fundin e një fjalimi të gjatë në Kongres, Edi Rama njoftoi papritur ndryshimet në kabinetin qeveritar. Lëvizja më e bujshme ishte shkarkimi i Taulant Ballës si ministri i brendshëm, i cili do të jetë ministër shteti në vend të Elisa Spiropalit. Kjo fundi do të ulet në karrigen e kryetares së parlamentit. Gjithashtu nga qeveria janë larguar Niko Peleshi dhe Ervin Meta. Më pak si një vit nga parlamentaret e 2025-s, kryeministri Edi Rama ndryshon qeverin. Detyra e Taulant Ballës si ministri i brendshëm zgjati vetëm 12 muaj. Ai u hoq për të zëvendësuar nga Ervin Hoxha, që deri para se Edi Rama t'i komunikonte detyrën e re, ishte drejtori i Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit. Në kabinetin e ri qeveritar, Taulant Balla do të zëvendësoj Elisa Spiropalin. Ai do të jetë ministri i shtetit për marrëdhëniet me parlamentin. Taulant Balla nuk ishte i vetmi që karrigen e ministrit e mbajti vetëm për një vit. Të njëjtin fat pati dhe Ervin Mete, pasar si ti si ministri i financave do të jetë Petrit Malej, që së fundmi mbajti detyrën e Agjencisë Kombëtare të Burimeve Natyrore. Nga ndryshimet nuk u prekën vetëm ministrat, por edhe drejtuesit e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Bledi Çuçit, edhe aty pas një viti hiqet drejtimi i grupit parlamentar të socialistëve. Ai do të pasohet nga Niko Peleshi. Tani më Ministria e Mbrojtjes do të drejtohet nga Piro Vëngu, që së fundmi ishte drejtori i autoritetit portual të Durrësit. Unë besoj shumë që sukseset e mëdha për Shqipërinë arrijen përmes kompromisit. Nuk ndjej asnjë barierë, qoftë personale, qoftë edhe politike në kuptimin e ndërtimit të urave të bashkëpunimit sa herë që do të duhet. Nuk është e thjeshtë, siç e dini, kur i afrohemi zgjedhjeve, temperatura politike rritet dhe bëhet gjithnjëherë më vështirë kompromisi apo ulja në një tavolinë përbashkët, por unë do të investoj një pjesë të mirë të punës edhe në këtë drejtim. Përveç detyrës së deputetit, Bledi Çuçi do të jetë edhe nën kryetari i parlamentit, duke larguar nga kjo detyrë Ermonela Felaj. Me vakumin që u krijua nga Dindita, besoj se ishte një rikonfigurim shumë mirë që në këto 7-8 muaj sa kanë ngelur për parlamentin, të arrim të bëjmë më të mirën edhe përgatitemi për atë fitoren e madhe. Me dorëgjen e Lindita Nikollës për arsye shëndetësore, siç tha ajo, kryeparlamentarja do të jetë Elisa Spiropali, ish ministri e shtetit për marrëdhëniet me kuventin, që ishte e ngarkuar e Edi Ramës për të përballur me Sali Berishën, do të jetë numri 2 i shtetit. Lindita është një shembull kuptim plot i si duhet të jetë. Në çdo rrethan dhe vështirësi, individi i zgjedhur nga ky komunitet në çdo hap dhe në çdo nivel përfaqësimi. Pak minuta pasi bëri me dije ndryshimet që si çdo herë për të ikurit ishin surprizë, kryeministri shkoi në presidencë. Bajram Begaj ndodhej aty që prej mëngjesit të kësaj të diele pushimi dhe kongresi për të pritur Edi Ramën që me sa duket e kishte vënë në dieni që do t'i dorëzonte disa dekrete për ndryshime në qeveri. Me dorëzimin e dekreteve dhe me firmosin e tyre nga kreu i shtetit, brenda javës pritet të zhvillohet edhe seanca e posaçme parlamentare për votimin e tyre dhe më pas betimin e ministrave të rinj të qeverisë. Me objektivin për një fitore me 1 milion vota në zgjedhjet e ardhshme, Edi Rama tha se në mandatin e 4 Shqipëria antarësohet në BE. Kryesocialisti kritikoi deputetët duke u dhënë mesazhin se shumë prej tyre nuk do të jenë në lista. Kritikat forta lëshoi për kundërshtarët politik, ndërsa të tive që kanë probleme me drejtësinë, u tha se duhet të vazhdojnë vetëm betejat në SPAK. Do të ndërtojmë dhe skuadrën e re kombëtare për ndeshjen elektorale të radhës. Jo për të marë thjesht mandatin e 4 të radhës, po për fitoren më shëmbullore të gjithë serisë së pandërprerë të fitoreve tona. Në nethet e garës elektorale të 2025-s dhe se kush do të jetë në listat e kandidatëve për deputet, e veçmas në atë të sigurt që vendimarrja e fundit i takon kryetarit të partisë, Edi Rama u dha mesazhin e parë të tijve. Që dalin popull
vetëm për të më shoqëruar mua kur shkojnë në zonën e tyre, apo që shkojnë në organizatat e partisë vetëm për të bërë një fotografi prezence kur zhvillohet një fushat antarësimesh. Që çështë kanë zbritur në sallë nga tryeza e qeverisë, duken në foltorën e kuvendit një herë në hënë dhe flasin sikur kanë ardhur nga hëna, ndërsa takimet me njerëzit i bëjnë vetëm me njëri tjetrin, natyrisht për vatanin, po kryesisht për trejat e fundit nga portalet e fashëthemeve për qeverinë. Kryesocialisti lajmëroi se ndryshe nga parlamentarët e 2025-s, mandatin e 4 qeverisës, lista e kandidatëve për deputet do të përmbajë emra të rinj në politikë, duke nënkuptuar të papërfolur për afera korruptive. Kuvendi i ri nuk do t'i mjaftojë vetëm përvoja e domosdoshme e deputetëve me vjetërsi, e deputetëve me ndërgjegje, e deputetëve me përgjegjshmëri në përfaqësimin e Partisë Socialiste. Por do t'i duhen dijet. Dhe me 13 vjetër unë nuk kam parasysh moshën në regjistrin e gjendjes civile, po një erës të rinj, figura të reja publike. Ambicia Edi Ramës është jo vetëm një mandat i 4 qeverisës, por kërkon 1 milion shuplaka ndaj Partisë Demokratike të Sali Berishës, njëjtë si në vitin 2013, kur erdhi në pushtet. Tani më e ka katandisur Partinë Demokratike në një cistern të ndryshkur helmi, e cila nuk i bën më asnjë punë as dreqit vet. Janë të dënuar të zhgënjehen sa herë numërohen votat. Se atë që të bën Partia Socialiste nuk ka as tërmet as breshër që ta bën kur i del përballë. Ne duhet synojmë 1 milion. Për të thirrurit nga SPAK për çështje të shumta të dyshuara si korruptive që struktura e posaçme po heton. Edi Rama tha se socialistët e kanë ndarë mendjen të luftojnë korrupsionin edhe kur në rrjetën e SPAK bien ministra, kryebashkiak, deputet apo drejtor të tyre. Edhe kur nuk goditemi nga tjerët, godasim njëri tjetrin që të ndjehemi lëvizje. Kush s'ka mizë në nënkësul dhe e thrasin në atë adresë për dënë shpjegime, të shkoj t'ja shpjegime të vazhdoj punën. Je minister, s'je minister, je ndej, s'je këtej, ke qënë, s'ke qënë, i ke futur duart në për xhepa këti populli, do shkosh të japësh llogari për xhepa. Luftimi i korrupsionit dhe antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian janë dy premtime për të cilat Edi Rama zotohet se do të përbëjnë arritjen kryesore për gjatë mandatit të 4 qeverisës, nëse elektorati i beson edhe një 4 vjeçar tjetër. Me zgjedhjen e antarëve të rinj të Asamblesë Kombëtare, socialistët do të rimbridhen në fillim vjeshte për të zgjedhur kryesinë e re. Në të njëjtën mbledhje pritet të vendoset nëse parlamentarët e 2025-s PS do të shkojnë me të njëjtë drejtues politik të 12 qarqeve apo edhe ata do të ndryshojnë, siç freskoi qeverinë në të nxehtin e fund korrikut. Lagja Mark Lula në qytetin e Shkodrës u trondit gjatë natës nga shpërthimi një sasie tritoli, lënda eksplozive ishte vendosur në derën e jashme të një apartamenti, por fatmirësisht nuk pati të lënduar. Një sasi lënde plasëse shpërtheu në orët e para të mëngjesit në lagjen Mark Lula në Shkodër. Ka qenë ora 3:36 minuta, kur derës së shtëpisë Robert Gerës ju vendos një sasi tritoli. Nga shpërthimi pati vetëm dëme materiale, ndërsa policia e cila mbërriti në vend gjarje nisi hetimet për rastin. Në pyetje janë marrë pjesëtarët e familjes që kanë mohuar të kenë konflikte. Shpërthimi tronditi zonën, ndërsa grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë arriti të identifikoi njërin prej autorëve të dyshuar, por nuk mundi ta vërë dot në pranga. Dy makina u luqën gjatë orëve të natës në qytetin e Shkodrës, dy automjetet i Benz dhe BMW në pronësitë të shtetasit e erdhi kraje ishin parkuar në lagjën Kongresi Manastirit. Policia nuk ka sqaruar ende nëse bëhet fjalë për një ngjarje aksidentale apo zjarrvënie të qëllimshme. Uniformat blu vijojnë në zgjësimin e parcelave të drogës të kultivuara në zonat të ndryshme të vendit. Dy operacione u ndërmorën gjatë orëve të fundit në vaun e Dejes dhe në Kurbin. Policia e Shkodrës zgjësoi më shumë se 8600 bim kanabis sativa. Operacioni u ndërmorë në vaun e Dejes, ndërsa parcelat ku ishin kultivuar bimet u zbuluan fal kontrolleve nga aeri me helikopter.
Por megjithëse asgjësuan parcelat e drogës, uniformat blu nuk arritën dot të arrestojnë asnjë nga personat përgjegjës për kultivimin e bimëve. Ndërkash, një tjetër operacion u finalizua në Kurbin. Në pranga përfundoi 31 vjeçari Indrit Çoku. Por policia dyshon se i përfshirë është edhe kushriri i tij, 21 vjeçari Arben Çoku, i cili u shpall në kërkim. Uniformat blu bën të ditur se në bashkëpunim me njëri tjetrin, kushrinjt e kishin mbjell bimën narkotike kanabisativa në shtëpinë e 31 vjeçarit të arrestuar. Dy vëllezër nga Vlora përfunduan në prangat e policisë të Krujës për vjedhje floriri dhe parash. Vëllezërit 21 dhe 30 vjeç dyshohet se kanë grabitur një shtëpi në Fushkruj. Një javë më parë, policia sekuestroi një shumë të madhe parash prej 55.000 euro që mendohet se ishte vjedhur. Po ashtu sekuestruan një sasi floriri dhe një automjet. Muajt e verës shtojnë ngarkesë në akset rrugore kombëtare e përpasoi dhe aksidentet. Kreu i policisë rrugore Altin Qado thot për Vision Plus se ka një rënje të numrit të aksidenteve krahasuar me vitin e kaluar. Sipas këtij rezulton se ndërtimi i rrugëve të reja ka lehtësuar qarkullimin. 75 persona kanë humbur jetën si pasojë aksidenteve të rënda që janë shënuar në akset rrugore gjatë 6 muajve të parë të këtij viti. Ky numër është më i ulët krahasuar me të njëjtin periudhë të vitit të kaluar. Për policinë rrugore, shkak për rritjen e sigurisë në rrugë është bërë ndërtimi i akseve me parametra të duhura, por edhe monitorimi i akseve përmes efektiveve apo pajisjeve teknologjike. Për 6 muajin e parë ne kemi pasur 23 aksidente më pak me pasojë, me 15 vrarë më pak. Pra si numër aksidentesh ne kemi patur 58 aksidente që me pasojë dhe tre vrarë kanë qenë 75 në këto aksidente. Ky është një shifër që tregon që parametrat e sigurisë janë në përmirësim me vitin e kaluar. Kjo për shkak edhe të infrastrukturës, sepse akset e reja kanë dhënë mundësi që duke qenë me parametra të pranueshëm për sigurinë rrugore, ndikojnë drejt për drejt, por një menaxhim më i mirë që është bërë në policia rrugore për monitorimin e akseve që cilat ne kemi të cilësuar si një llazeza, ku janë burim aksidentesh. Qado shton se për shkak të rritjes së numrit të turistëve, në vend ka afër 30% më shumë jetë gjatë këtij sezoni. Nga analiza që bëjmë, janë rreth 1.250.000 mjete që qarkullojnë në ditë në akset rrugore dhe kryesisht më të ngarkuara janë akset që çojnë në zonat turistike. Edhe pse kemi rreth 25-30% më të lartë të numrin e mjeteve që qarkullojnë në akset rrugore, situata e trafikut paraqitet më së normale. Kuptohet ka segmente që ka trafik të rënduar për shkak të thashë të numrit edhe të volumit që mund të mbajë aksi rrugor, por nuk kemi pas bllokime. Hapja disa segmenteve të reja rrugore ka përmirësuar ndjeshëm trafikun në zonat me ngarkesa më të mëdha. Ka një ndikim të jashtëzakonshëm hapja rrugës së re Thuman Qafkashar, pra kemi eliminuar aksin që ka qenë problematik Thuman deri në Qafkashar, i cili ka qenë realisht aksi më i ngarkuar në vitin e kaluar dhe vitet më pashme. Hapja e tunelit drejtimi rrugës që është bërë në Orikumi drejtim Dhërmiut ka lehtësuar sepse ka qenë në aksin ngarkuar. Për 6 muajorin e parë të këtij viti, policia rrugore ka vendosur rafërsisht 680.000 gjoba, kryesisht për të kalim të shpejtësisë, parakalime të gabuara, përdorim të celularit, mosvendosje të rripit të sigurisë të tjerë. Çdo shqiptar do të mund të udhëtojë drejta e landës pa viza, lajmi është bërë i ditur nga ministri i punëve të jashtme Igli Hasani. Shefi diplomacisë theksoi se ky është një hap i rëndësishëm në forcimin e pasaportës shqiptare dhe në promovimin e imazhit të vendit tonë në arenën ndërkombëtare. Qytetarët shqiptar mund të udhëtojnë pa viza në 99 shtete. Kjo fal bisedimeve të pandërprera dhe nënshkrimit të marrëveshjeve me disa shtete. Së fundmi dhe me Tajlandën u shpreh ministri i jashtëm. Numri i vizitorëve në objektet e trashëgimisë në Elbasan ka pasur një rënje gjatë muajit korrik. Drejtoria e Agjencisë së Kulturës dhe Turizmit Artur Guni thotë se turistët janë orientuar drejt Bregdetit në këto ditë përvëluese. Moti i nxehtë me temperatura përvëluese i ka orientuar turistët vendas dhe të huaj drejt destinacioneve bregdetare. Kjo ka sjellë një ulje të numrit të turistëve që vizitojnë qytetet me trashëgimi kulturore, sikundër Elbasani.
Muaj korik ka shënuar një rënje të turistëve që kanë vizituar qytetin në kërthis të Shqipërisë. Drejtori Agjencisë së Kulturës dhe Turizmit, Artur Guni, pohon se funari vjen të mbaj stafetën e destinacionit më të preferuar nga turistët. Trenet funari ka një rritje cilësore, ka një rritje në cilësore në numër, ka goxha frekuentus në funar, mase edhe për shkak të atyre investimeve që janë bërë në funar. E njëjta gjë nuk mund të thuhet për pikën turistike të Gjinarit dhe zonën e ligjave kurative. Turistët në këto destinacione janë më të pakt dhe jo rastësisht. Ka pasur një rënje të vogël të prurjeve për turistët krahasuar me një vit të parshëm. Kjo mbase, domethënë se ne themi me atë çfarë anketojmë, çfarë marrim nga bizneset cilat e ushtrojnë këta, përgjigja tyre është që fakt shqiptarët e Kosovës kanë qenë më pak si vjet dhe kjo ka bërë që të ketë një rënje të vogël në numrin e turistëve për tregani. Edhe punimet në infrastrukturë në Elbasan mendohet të kenë ndikuar në rënjen e numrit të turistëve që vizitojnë zonën urbane dhe objektet e saj si Kalan, muzeun etnografik e të tjerë. Liçeni i Shkodrës është shtëpia e dhjetra llojeve të peshqve dhe shpendëve, por ajo që ka tërhequr vëmendjen e studiuesve kohët e fundit është pranie e dallëndyshjes së detit. Liçeni i Shkodrës përfaqëson mjedisin e vetëm në Shqipëri ku gjendet një koloni e dallëndyshës faqebardh të detit. Censi i këtij viti numëroi 734 individ ose përkthyer në çifte 367 çifte, të cilët janë në prag folezimi. Prania e këtij shpendi ka tërhequr vëmendjen e një grupi fotografësh të botës së egër nga Kosova që të vinë në liçenin e Shkodrës për ta dokumentuar këtë pasuri që sipas tyre është unike për vendin tonë. Sot ke marrë ekskluzivisht për të realizuar një dokumentar për dallëndyshën faqebardhë të detit, që keni shumë fatin e madh që folën zonë në liçenin e Shkodrës, dhe ishim atje afër vendit, sepse në asnjë mënyrë nuk duhet të shqetësojmë, po të marrim disa xhirime interesante, sidomos kur ato janë në fole. Ilir Hebovia, i apasionuar pas fotografisë së jetës së egër, thotë se është shumë e rëndësishme që të ruhen këto specie, mbi 200 të tilla që gjenden në këtë rezervat të liçenit. Prej shumë viteve shohim ndryshime shumë pozitive, me thënë drejtën, moratoriumi nga një anë ose një tjetër ka krijuar ato efektet e veta që na lënë mundësinë për me fotografu ma shumë. Përgjegjësi i administratës së zonave të mbrojtura, Agim Darda, vlerëson si mjaft pozitiv faktin se fauna ka ardhur duke ushtuar në hapsiren e liçenit të Shkodrës. Kur kemi një prani të botës egër të larmishme dhe të pasur në liçenin e Shkodrës, dështohen potencialet edhe për një turizm sa më të mirë në liçenin e Shkodrës. Ekosistemi i liçenit të Shkodrës ka tërhequr gjithnjë vëmendjen e biologëve, të apasionuarve pas jetës së egër dhe të ekspertëve të turizmit, pasi konsiderohet një pasuri natyrore e veçantë si për florën ashtu edhe për faunën, ndaj edhe meriton monitorim të vazhdueshëm. Dallëndyshja e detit faqebardh folezon në mjedise ujore, mbi Zambak, në thellësi rreth 1 metër. Fauna e liçenit të Shkodrës është e shumë llojshme dhe e pasur, me 45 lloje peshqish dhe 270 lloje shpendësh. Të lajmeve bashkë ndajemi këtu në Rrobafshin.